بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تلسبكتور تلشيكوس، مير سيفين ني أديسيان تري تي أميسيون كام ني بروبلم أميسيون كو تشو أشت إي برياف شم دا تانسمتوهت دريت بر دريت إذا سون تد دوت يمي سباشكو ميو تلسبكتور تلشيكوس بر تشن ما آفر يوش بوسا چرشت بر تشن ما آفر أتوير تشو ndihen me ndonjë problem, kanë ndonjë breng, kanë një ndonjë preokupim, i cili i shqetëson dhe dëshirojnë që të gjenë një rrugdalje sa i përket përfundimit të ati problemi, e posaçërisht kur problemet natyrisht dihet se nuk janë të ndërlidhura me një individ, por ato kanë problemet, pra kanë lidhje njëri me tjetrin në kuptimin dhe kërkojnë reciprocitet të njerëzve në këtë çështje, pra kur ka ndonjë mosmarrveshje ndërmjet tyre, vim edhe deri tek problemi. Jemi akoma në muajin e madh të Dhulhijhes, por tashmë këtë javë posaçërisht pra janë kthyer të gjithë haxhinët tonë të Kosovës, pra që ishin në ato vende të shenjta dhe natyrisht janë kthyer pa ndonjë të keqen në kuptimin e shëndetit të tyre, në kuptimin e numrit të tyre, në mbarvajtje së punët të tyre, për çfarë lusim Allahun e plotfuqishëm që t'ju apranoj të gjitha ibadetet që i kanë bërë në ato vende, dhe të keqen haxhilluku për ta shkaktar që t'i shlyjnë të gjitha mëkatet të mëdha dhe të vogla që kanë mund t'i kenë para se t'a kryen këtë ritual, e po ashtu të ketë qenë haxhi i tyre prej haxhit të pranuar, haxhit të bërë mirë, haxhit me brur, i cili nuk ka ndonjë shpërblim tjetër pos gjenneti, si shtë ati dërguari sallallahu aleyhu sallem. Dhe të jetë haxhilluku frëmzuës dhe udhërëfys për të bërë jetën e me të tjeshme në platformë në rrugën Allahu Gjellëshanuhu. Natyrisht se të jesh musafir i kujdo, është privilegj, por të jesh musafiri i Allahut është privilegj që nuk mund të përshkruhet, dhe të jetë në fakt thirrës i asaj gostie të madhe, të jetë vetë Allahu Gjellëshanuhu, pra që njerëzit të shkojnë nga vende të largëta për ta kry këtë obligim, për t'i vizitu ato vende të shenjta, për të qenë aty dhe për të qenë edhe për të shkel në ato vende, në ato toka ku ka shkel këmba e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, këmba e njeriut më të famshëm në rruzullin toksor, prej se është jeratis, prej se është krijuar e tërgjësia, po saqërisht pra prej njeriut e parë e deri më sot dhe deri në fund nuk do të ketë njeri më të vlefshëm se ky njeri. Pastaj për të vizituar ato vende që në fakt prej Ibrahimit alaihi salam e dhe në ditët e sotme, kjo ritual pra haxhilluku ka qenë dhe mbetet ritual që kërkohet të bëhet nga njerëzit, nga besimtarët në çdo kohë. Pra, vërtet është privilegj i madh të jesh musafir i Allahut, e posaçërisht kur dihet se Allahu Gjellëshanuhu gostin më të mirë që ja bën musafirve është që ata i shpërblen me falje, dhe falja që Allahu Gjellëshanuhu është në gjendje t'ia bëj robëve të vet, është në mënyra të shumta dhe është në periudha të ndryshme e kohë pas kohë, por nuk duhet të harrohet dhe nuk duhet të lihet anash asesi periudha që është më vlefshme, pra në rrethana të caktuara, në ditë të caktuara, sikur janë ditët që Allahu i ka veçuar, sikur është Ramazani, sikur janë ditët e Dhulhijhes, por posaçërisht me kryerjen e ritualit të haxhillokut. Sidoqë të jetë, ne të respektuar të lëshikues jemi në transmetim të drejtë për drejtë dhe ne do të jemi me ju, pra nga ky moment e tutje besoj që jeni të mirë se ardhur kurdo që paraqiteni në PIS TV këtu në këtë emision, pra kam një problem për të paraqitur problemin tuaj ose edhe për të reguar halën që juve ju preokupan. Pa humbur kohë, ne fillojmë të shtjellojmë disa prej çështjeve që na kanë arritur kohë më parë, pra gjatë javës,
dhe pa humbur kohë do të filloj me problemin e parë për sonte. Selamu alaikum, thotun, jetoj me nanën, me gruan, dhe gruan e kam të mbuluar, por nanën jo. Gruaja ka shumë dëshirë të mbajsh mbulesën, të mbajsh amin, pra, ashtu si që ka thënë Allahu, mirë po nana i përzihet dhe i thëtë mos në gjithë kësë shamije apo asë shamije, në gjithë kësë në gjyre jo asë në gjyre, të gjata jo të shkurta apo anasjeltas, dhe i bën fjalë dhe presion pëse po veshet me teshat gjata, ndërka që gruaja po mbërzitet shumë nga këto ndërhyje që i bën nana, thëtë nuk di qëfar të bëj, thot ka t'jam baj, pra a është fjala ka nëna, a ka gruaja. Në këtë rast, pra është ky një problem që vërtet ka të bëj me renditjen e prioriteteve në jetë, pastaj edhe ka të bëj me renditjen e njerëzve që meritojnë respektin dhe kanë poshtu prioritet njëri në raport me tjetrin, dhe në këtë situatë na bie që të ndeshemi nga njëherë antarët e familjes, por nëse ndeshemi dhe nëse koha është e pamjaftueshme dhe mundësia është e paralizueshme që me dy antarët e familjes të jemi mirë, pra duhet me domos të ja mbajmë krahun njërës anë, njërës palë, atër me domos na vije situata që ne të vendosim se ka t'ja mbajmë. Në realitet, njerëzit kur kanë probleme, duhet t'i adresojnë problemet e tyre dhe duhet të shohin se cili është burimi i ndodhjes së problemit. Në këtë rast, kushdo që e bie situatën të thuhet a nana e gruaja, vërtet e ka prur një situatë të ngushtë dhe e ka sjell një gjendje që nuk duhet të mendoj njeriu besimtari që kënej apo anej duhet t'ja mbaj me domos dhe me tjetrën palë, pra të prishet, të prishen raportet, të prishen marrëdhëniet ndërmjet tyre. Kjo është të jetë e papranueshme dhe kjo është të jetë e patolerueshme. Pse ne të bëjmë përzgjedhje me alternativa të ngushta, pra anënën a gruan? Pse ne jemi të prirë që gjërat të cilat shkojnë bashkë e nuk ndahen, të cilat mund të shkojnë bashkë dhe të mos ndahen, të cilat duhet të kontribuojmë të shkojnë bashkë e të mos ndahen, ne me do mos shikojmë se si ti ndajmë dhe sikur në pyetje është tik apo jam banë, se përndryshe kjo çështje është diçka që ka ndodhur apo duhet të ndodhë. Me fjalë të tjera, nuk është në këtë rast të bisedojmë a pjam banë nanën, anën ka nana apo ka gruaja. Sigurisht që dikush do të prije dhe të thështë për mua nana është e shenjtë dhe ka plëtsisht të drejtë. Dikush mund të thotë atë shprehin se edhe nana është me respekt të merituar, por edhe gruaja ka respektin e vetë. Ose nga njëherë dikush edhe në teori edhe në praktik e shprehë admirimin e vetë dhe respektin e vetë për bashkëshorten, më shumë se sa që e shprehë për nanën e vetë, edhe pra nëse jetojnë bashkë edhe nëse jetojnë darës, nga një hedjan të njëjta situatat. Me fjalë të tjera, të thuhet pra a me nanën, a me gruajen, sigurisht gabojmë, por në këtë rast duhet të shohim problemin se nga e ka burimin. Dhe këtu nuk duhet të kemi prioritet në asnjë situatë, pra që të jipet nënës gjithnjë apo gruas gjithnjë. Prioriteti është e vërteta. Prioriteti është e sakta. Prioriteti është ajo që është në përputhshmëri me ligjet e Allahut, dhe ne duhet t'i shohim gjanat se jo kush po e thot, por cili është realiteti. Dhe për të kuptuar këtë më mirë, ne do ta kishim shumë lehtë. Nëse e dim se e drejta është kjo, e vërteta është kjo, por nuk po e dim se cili e ka thënë, atëherë le të imagjinojmë të ndrojmë situatat. Të ndrojmë situatat e kam fjalën, pra nëse thuhet, sigurisht në rastin konkret, gruaja donë të vendosë shami e nëna donë të pengoj. Atëherë cila ka më mirë, besoj që nuk duhet as të komentohet, s'ka nevoj as të përmendet se cila ka më mirë. Pra, gruaja, por edhe nëse do të ishte e kundërta,
Nëse nana thot që të vendoset shamia gruaja refuzon që ta bëjë një gjë të tillë. Kush e ka mirë në këtë rast e ka nana? Sepse këtu nuk kemi të bëjmë me nanën apo gruan, por ketë të bëjmë me mbështetjen e platformës islame, kush është më afër saj, kush është më afër realitetit, kush është më afër ligjet e Allahut dhe e përfil atë në përpikmëri, aq sa është e mundshme dhe aq sa ka ai kapacitetet. Pra, nga kjo prizëm duhet ta shohim. Nana e ka verzionin djallëzor, ta themi, që i pengon shamia. Dhe ky verzion, ky opinion i njerëzve që shamin nuk e shohin me sy të mirë. Disa e shohin me sy edhe negativ, disa e shohin me sy edhe të rrezikshëm. Disa të tjerë janë neutral, pra as nuk janë për as kundër. Disa të tjerë natyrisht që e din vlerën e shamis, e vendosin, por kanë ndoshta nga njëherë edhe mos përfilje 100% të rregullave sheriatike lidhur me vendosjen e shamis. E disa të tjerë janë më strikt dhe janë më të organizuar në këtë çështje. Pra kemi shumë ta quaj opinione dhe mundësi të ndarëdhurshme sa i përket çastës së njerëzve të rreth shamis. Nëse njerëzit pra flasin rreth kësaj çështje, është mirë që të dalin qartë me mendimin e tyre se nga kanë burimin e inspirimit për këtë që e thonë. A është se shamia është rrezik dhe ndoshta kanë arsye ta thonë këtë? A është se shamia sjell ndonjë fatkeqësi natyrore të cilës nuk mund t'i përballojmë ne, e shamia është shkaktari që na sjell këtë? Ose shamia mund të jetë kundër kulturës që ti e promovon, e të cilën kulturë ti nuk dëshiron të lësh hapësin për dikon që më ndonë dyshe prej te e të gjashme. Me fjallë tjera, du të ashohim se nga cili prizëm diskutojmë për qështje të shamis. Për qështje të shamis, shumë kush fletë, shumë kush i delëzot. Shumë kush pretendon se po e thotë fjallën më të mirë dhe fjallën e fundit. Shumë kush mendon se është më i menqur i dunjas në këtë qështje, por harrojnë ata se Allahu xhallashanuhu njeriun e krijoi vetë dhe harrojnë se Allahu xhallashanuhu njeriun e krijoi ashtu siç është forma e tij, patesha dhe në këtë moment duhet ta din i pari dhe i fundit prej atyre që dëgjojnë për cilin dhe janë të interesuar të kuptojnë këtë ligjërata, këto takimet tona dhe të tjera të hoxhallarëve të tjerë, është mirë ta dinë që Allahu xhallashanuhu posa e zbriti Ademin a.s. në tokë, bëri që a i të mbuloj avreti dhe të jetë i veshur. Nënse, a i nuk kishte njerëz nga cilët kishte në arsye të turprohej, sepse ishte njeri i parë, pastaj nga i erdi edhe Hava, dhe nga këta dy u bën shumë bura, shumë gra, pra i lindën atyre shumë fëmi, nuk është këto pojente sa fëmi i kanë lindë, sa ka qenë numri tyre, sa ka qenë jetë e Ademit a.s. Rëndësishme është që të kuptojmë se Ademi a.s. me ardhjen e ti ka ardhë edhe petku. Dhe në rras se dikush e mendon se petku është tepër për njerion, atëherë letë me të regojnë cila është mënyra se si jetohet. Letë me të thonë mua dhe të tjerëve dhe kujdo, leti thonë vetës se a mund të jetohet pa petkun, pa teshën. Kjo qoftë për meshkuj, qoftë për femra. Po sa qërisht duhet të dihet pse petku, qka mbulën. Nëse njeriu nuk e ka turpin, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk turprohesh vepron çfarë të duash. Pra njeriu nëse nuk e ka turpin, atëherë asgjë nuk ka afër vetes. Nëse ka turpin, atëherë është njeriu shum i pasur, sepse e drejta peshon gjithmonë ka ona e atij vendi, atij mesi, atij individi që ekziston dhe sillet rreth ti turpi. Me fjalë tjera, pra njeriu na qenë ka i krijuar dhe i ardhur me petk në këtë botë. Këtu nuk është interesant të bëjmë fjalë se a thua vallë çfarë petku ka pas, kanë qenë pantollona, ka qenë fustana, ka qenë me dy pjesa, me tre pjesë, e rëndësishme është mbulu trupi i njeriut. Dhe njeriu civilizimin e vet nuk mundet me pas më të madh si njeri po flas, nëse i mohon
bazat e tij njerëzore të cilat e dallojnë prej gjallësave të tjera. Është shumë e lehtë kjo të thuhet. Por duhet të marrim parasysh shumë e shumë rrethana që këtë shëshni, po saqërisht pra po flasim ne për vetë vete, që ta kemi hallën tonë para vetës, unë i doktrinua dhe u bindë se mbulesa është e keqe, është e rrezikshme, është e demoduar, është që i del prej kontrollit njerëzor njerëzve gruaja e mbuluar e të ngjashme. Mendime e pretendime prej më të ndryshme dhe thash dhe po përsëris janë mendime djallëzore. Pavarësisht krejt kësaj, mbulesën e vendos mbi kokë, pra shamin që i themi, e vendos mbi kokë një besimtare e thirrur nga Allahu Gjellëshanuhu për një gjë të tillë, dhe varësisht se si e promovon ajo, këtë çështje, varësisht se si fillimisht e aksepton, ajo tregon megjithatë një përkushtim ndaj ligjit të Allahut, sepse nuk është shamia një gjë ta quaj e lezetshme dhe e këndshme që ta bart femra në verë, në pikë të diellit, në pikë të verës, në pikun e nxehtit dhe temperaturave të larta. Pra, nuk është se ajo nuk e di se mund të jetë më mirë ndoshta, më fllad kur e nuk e ka shamin, por përkushtimi e bën që ajo verë dhe dimë kudo që i ndodh të del në hapësira të hapura ku mund ta shohin njerëz dhe meshkuj të huaj, atëherë ajo e vendos mbulesën, edhe nëse i vije pak vap. Dhe këtu të respektuar të lishkus, nuk ka vend që ne t'i bëjmë krahasimet se është më mirë të jetë vapa, është më mirë të kemi të kundër të nësaj, të kemi në temperatura minus, në temperatura fare të ftofta, disa që përshka këtë kulturës dhe civilizimit tyre, ecin jo vetëm pa shami, por ecin edhe me fusana të shkurt, sepse e tillë është moda, ndërkohë që realiteti fletë se temperatura në ato raste mund të jetë edhe në zero, pra me minus. Sigur që është për këtë femër me shamin, vështirë ta bartë shamin në korrik dhe gusht, ashtu është vështirë për atë femër që nuk e ka shamin dhe vendosë të mos e mbaj shamin kur del në rrugë në dhjetor dhe janar, ta themi kësisoj. Pra dimri është dimër dhe dimri është më përvlus dhe dimri është më vdekjeprurës për shumë njerëz dhe nëse dikush pra pretendon të bëjë kësi krahasime, atëherë më rrezikuar qenë ka femra pa shami, e cila del pa shami dimri, sësa femrat që del me shami verës. E të mos lasim kur vetëm vera për të është ai nxehti i madh. Mirë po, Allahu Gjellëshanuhu të respektuar të liqikus, ne na ka krijesa të veta, na do të mirën dhe nuk ka dashë nga ne të del një detyr, ose për ne të bëhet një detyr e cila shkatruse. Allahu thot, la ju kellifullahu nefsen illa usaha. Allahu nuk e kundërshton, nuk e obligon as një qenje njërzore me diqë që nuk e bartin supet e ti, kushtimish pra, bi kompetencat, bi kapacitetet që i ka, Allahu askën nuk e obligon. Dhe në rastin konkret, pra, Allahu kur ka kërkuar që ne të vendosim shamin, e ka ditë fare mirë dhe ka qenë jashtëzakonisht mirë, i dishëm dhe i informuar se kush është njeri dhe çka mund të bartaj. Dhe Allahu Xhaleshan hundesa thot ne nuk e ngarkojmë njerin për të mundësive, në anën tjetër e kërkon shamin, atëherë me lehtësi mund të konstatojmë se shamia është e lehtë. Por ja që edhe në për të njëjtat familje që duket të ketë një harmoni, me rastin sikur në fjalë pra të tregon se jo të gjithë antarët shkojnë në harmoni dhe jo të gjithë antarët i shikojnë punët e veta. Pra vjehra, e cila është komandant i shtëpisë të paktën për gjininë femrore nga njëherë edhe për të i tyre, pra kam fjallën nga njëherë dhe gjininë mashkullore, qoftë burrin, qoftë edhe djemtë, është në gjendje një nën, një grua, një nën, një vjehrë, pra ti marë të gjitha kompetencat si për vetës. Si do që tjetë, për derisa ajo vetë për vetë vete nuk e ka shamin
dhe vazhdon ta bëj atë jetë ashtu, ajo pas veten qaf, nuk ka të keqe këtu kurrë sa i përket këtij dimensioni kush e vendos apo kush nuk e vendos. E rëndësishme është ta respektojmë njëri tjetrin. Por kur vjen kjo ana tjetër, masa tjetër apo më thënë ndryshe ana tjetër e metalis, e që e kemi fjallën, pra jo vetëm që nuk e vendosë vetë, por edhe bënë thire të mos vendosët. Qëtë edhe pengesa që dikush ka shamin, pra nuk e lojnë në për shumë familje të integrohet vajza apo nusja me shami, për faktin se është embuluar. Këto janë vërtet padresi, janë zullum shumë i madhë, dhe nuk është në pytje pra këtu të shihet se është nana, është babaj, është laj, është motra, është grueja, ajo që ne e përfillim dhe i marim për të vërteta fjalët e saj, por ne duhet të vëzhgojmë terrenin, duhet të shohim vetë si bashkëshort, si burra, pra, që ne jem djemt e nanave dhe jem burrat e atyre grave që eventualisht ato mund të kenë probleme dhe zënka, le të jem na ata që e shohin gjendjen realisht dhe vendosin me drejtësi realisht. Pra, thjesht a duhet të vendoset shamia për hatër dikuj dhe të hiqet për hatër dikuj, apo duhet të vendoset për hatër të Allahu Gjeleshanu. Këtë nuk duhet as fare të diskutojmë, nuk duhet as të mendojmë ndryshe, edhe nëse për këtë thirje në bën edhe më i dashuri i gjitha njënit prej nesh në ftyrën tokës që është nëna. Nëna të thret që ta praktisish atë që ka kërkuar Allahu ta bartësh. Dhe prioritetet kësisoj, pra mundet muslimani, mi pas shumë të leta dhe të qarta, Allahu po më kërkon mua që të e bëj këtë punë, dikush për njerëzë mundot që të më ndalë, të më ndihmoj kënëse, që të mos e bëj atë punë. Atëherë, kjo është e qartë dhe është shumë e mirë kuptushme. Kësisoj, pra, të respektuar të lishkuasë. Burrat duhet të jenë të kujdesshëm, po se po që duhet të mbrojnë gratë e tyre, si kur në rastin e fjalë, por jo vetëm kaq dhe jo vetëm me kaq. Burrat duhet pastaj të punojnë që kur bën thirrje dikush në të keqen, të mos e lejoj atë thirrje të ndodhë në atë mes, sepse jo vetëm se i mën qafë të tjerët, por në bëgjitha vetë ngarkohet, e në këtë rast pra ti thuhet nënës, jo pse e ka ngasmu nusën tënde. Në këtë rast me qenë dikush tjetër që i thot nënës vetë, pra jo burri i nusës, që i thot kunati, apo i thot vajza, kunata, pra vajza i thot nënës vetë, pse po përzihesh, kjo nuk është detyre jotja, mos i këshu e punë të huaja e të nxajshme, do të ishte më e letë. Me gjithat, burrat pra, kur i flasin nënave dhe i është në pyetje që ti mbështetësin gratë e tyre, mund të mos mirë kuptohen, ose mund të keshë kuptohen dhe të shkojnë fjalet në ekstrem në të keqe. Andaj është mirë që të kenë kujdes se kur të azidin këtë problem, se si po i gjenë metodat që të azidin këtë problem. Pra, të jam bajnë krahën jo nusës, po haku të vërtetës, është obligim, por jo duke e qitë prej rendit dikë tjetër në emën të mbrojtjes së drejtave të tjerëve. Kjo ishte e tëra sa i përket të rishikus kësaj pyetje, ju qëndrën me ne, do të themi pas pak. Rikthehemi të respektuar të rishikus për të vazhdu me emisionin, kam një problem, dhe ne jemi të hapur që të presim edhe ndë një telefonat në numërin që të tani e keni të shfaqur në fund të ekranit. Dhe problemi që ju preokupon dhe e mendoni se ja vlen që të shtjellohet, jo për të kuptuar identitetin e askujt për atyre që paraqiten, e as problemin që është individual e familjar i dikuj, pra si rast i izoluar të quen, nuk është e interesit që të shtjellojmë një problem të till në një emision kështu publik të paraqitur, por qëllimi është që ne krahas trajtimit një problemi të përfitojnë shumë masat njerëzve, shumë klasat njerëzve, shumë familje të cilat mund të kenë problemet të ngjashme edhe nëse atyre nuk ju duket se e kanë vërtet të shfaqur
në shtëpinë e tyre ndoshta ose nuk i duket se ai problem gjen zgjidhje dhe është e mundshme që të përparohet në drejtim. Për këtë arsye pra, trajtimi i problemeve të tilla është me interes që ne të përfitojmë, të paktën siç thuat, nëse nuk përfitojmë edhe nga gabimet e të tjerëve, është vonë dhe është e pakt që të përfitojmë vetëm në gabimet tona, sepse jemi në gjendje të gabojmë disa herë e të mësojmë pak herë. Ndërkaq nëse përfitojmë nga gabimet e të tjerëve, është shumë lehtë që ne të kemi mundësinë të përmirësojmë vetveten para se të na ndodhin neve vet ato gabime. Thotë, jam një grua e cila jam ndarë nga burri e kemi një fëmijë derisa fëmiu jeton me mua sepse ishte ndërsa thotë jo derisa, por ndërsa fëmiu thotë jeton me mua sepse ishte burri. Ish burri, ka qenë drogjerash, thotë. Thotë, a kam haram që unë kam qenë iniciatore për munda, sepse unë kam dashtë mi dhonë fëmi të temë bukën, nuk kam dashtë mi dhonë fëmi së temë bukën haram. Pra, pyet një grua për shkurërzimin, shtu i bije. Pra, pyet për shkurërzimin që ajo ka inicuar të bëj, pyet për shkurërzimin që nuk ka qenë iniciativ e burrit ose propozim i ti e që në fakt është kompetencë vetëm e burrit kjo që ta shkurërzoj gruan e vetë. Lidhja martesore të respektuar të lëshikues bëhet me ndihmën e dy anshme, pra atë lidhje nuk mund ta trajtoj të lidhur askush nëse njëra palë dëshiron e tjetra nuk dëshiron, qoftë djali apo vajza. Ndërkaq zgjidhjen ta themi ose eliminimin, largimin e asaj lidhje martesore nuk mund ta bëj vetëm femra pa pëlqimin e mashkullit. Me fjalë tjera, mashkulli mund ta bëj pa pëlqimin e femrës, pra mund ta shkurrëzoj, mund ta konsideroj se nuk e ka më bashkëshorte, por bashkëshortja nuk mund ta ndaj vetveten kështu në esencë. Madje edhe ajo mundësia që është për të ndarë pra me marrëveshje, e që i thuhet pra marrëveshje ndoshta materiale nga njëherë, në gjuhën e shëriatit që të khulon, pra kjo lloj i shkurërzimit që është me iniciativë të gruas, mund të bëhet, por duhet të jetë arsye pse bëhet. Nga njëherë, burrat e bëjnë shkurërzimin, e bëjnë ndarjen, e edhe gratë, ndoshta janë të papajtuara për një vendim të tillë. Pra, jo që një grua dëshiron ndoshta me çdo kusht të rri me zonë një burri, por nuk e ndin vetën fajtore që të ndahet të shkurëzohet nga ai burr pa bër asnjë problem, pa pas asnjë shkak që ia vlen të përmendet. Pra, edhe jo që tashmë kur ndodh vetë shkurëzimi të bëhet kjo në një farë fryme si të ishte një lloj privilegji për të jetoj me atë burrë, jo, edhe ajo hidhrohet, edhe ajo nuk pajtohet me atë vendim, por nga njëherë mund duken pasojat shumë më të mëdha nëse ajo dëshiron të jetoj me atë burrë, apo ndahet dhe dëshiron të martohet në një vend tjetër. Pra nëse jeton me atë burrë, ka probleme, por ka pasoja më të vogla, nëse ajo pra ndahet, është e mundshme që nuk ka kush t'i bëj ndo një ofertë më të mirë, sepse nga njëherë është mosha koha që është ka shku, pra nuk është e njëta kjo që mund të gjej një person më adekuat se sa këtë burë që i kishte, dhe shumë faktor tjerë, pra bëjnë që ajo të mos jetë e pajtimit për këtë ndarje, por me gjithatë ndarja është valide dhe nuk mund të rri, nuk mund të qëndroj me zorë. Ndërko që e kundërta pra, nëse gruaja dëshiron që të ndahet me zorë, dhe në pa dashin e burrit, pra ajo nuk mund ta bëjë një gjë të tillë përpos nëse ulën dhe bëjnë një marrëveshje. Ajo marrëveshje zakonisht mund të jetë marrëveshje përkthyer në gjuhë më konkrete, bie marrëveshje interesi, që gruaja t'i kërkojë burrit të ndahet prej ti, e burri pastaj të pajtohet për ndarje, por të pajtohet në përballje me ose përballje shumë të caktuar parash ose me lirim nga mehri
nëse nuk ja ka dhënë mehrin pra me kohën e martesës, dhe kam betë që t'i jepen gruas një sasi e caktuar t'a zënë 5.000 euro dhe gruaj i thëtë je i liruar nga mehri nëse mua më shkurërzan dhe burit mund t'i duket pra e favorshme, pra ka të drejt gruaja që të bëj marveshje të tilë, por jo parësye. Jo parësye. Gruaja nuk do të inisjoj ndarje vetëm për faktin se nuk e ka jetën luksoze si kur mund të ketë një grua tjetër, qofta e motra vetë, qofta e ndo një fëqinje e afert, e cila ka një jetë më komode dhe kjo ndoshta lakmon në jetën e saj. Nuk do të shihen gjërat në martes si shaka, si jo serioze. Njerëzit duhet të mendojnë e të mendohen disa herë e në fund të vendosin për martesë. Por jo njëherë ta bëjnë martesën, pastaj të shqyrtojnë vendimin e tyre se ka qenë i sakt apo jo i sakt, kanë vepruar mirë apo nuk kanë vepruar mirë. Pra duhet shikohet kjo me shumë hollësi, duhet shikohet kjo me shumë precizitet, para se të martohemi, kur të martohemi, mos të ndodhin lojra. Gruaja si gru, mund të ketë gabuar shpesh herë dhe nga njëherë për gabimin e saj mund të mos jetë vetë fajtore, po sa qërish në të kaluarën. Pasi, ajo nuk e ka njoft as djalin e as familjen e djalit, kanë qenë baba i vajzës, pra kujdestari i vajzës, e shpesh herë migjallarët e dajallarët, ata që e kanë shty procesin rrët martesis saj me filanin, por me vonë ka rezultuar se kjo ka qenë një gabim ndash thuaj i qëllimshëm, ndash i paqëllimshëm, nuk është më rëndësi. Më rëndësi është që ajo nuk e gjenë vetën të jetoj në atë familje. E posa qëre si kur rasti në fjalë, pra kur një grua e ndershme, moralshme, kur një grua normale në kuptim me atributet e veta njerëzore, martohet me një drogirash, si kur thot, me një narkoman. Me një njeri i cili përdor narkotiket dhe është rrezik që në këtë vijë ta fus edhe bashkëshorten, por mbi gjitha pasardhësit fëmijët. Dhe tash kjo e mendon në vete se po të mbetej bashkëshorte grua e atij burri që është narkoman, është vështirë t'ia ndash fëmijët që të mos e marrin atë shkollë. Dhe kjo ka zgjedhur që të bëjë ndarjen me iniciativë të saj dhe ajo ndarje pra ka rezultu me marrin edhe të fëmijëve në mënyrë që të mos jalen ati person. Pyetja e motës është se kam haram që unë kam qenë iniciatorë. Në rastin konkret jo. Nëse jeni e sinqer dhe keni përshkruar me detaje problemin tuaj, pra nëse një njeri ka ra në provokim të përdorimit narkotikëve dhe nuk mund të delë, nuk mund të bindë veten, nuk mund të pendohet nga kjo rrugtim i ti, atëherë mendoj se nuk keni gabuar fare, kur keni zgjedhë që të ndaheni për këti personi. Për faktin se është vështirë që tjetësh me një njeri i cili forcen e vetë nuk e ka në shpirt, por forcen e vetë e ka në drogë. I cili motivin e vetë nuk e ka në shpirt, por e ka në drogë. I cili rehabilitimin pas një pikëllimi nuk e gjen në Zotin, në Kur'anin, në fjalët e Allahut, pra në fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por e gjen në drogë. Dhe çfarë të pritet mirë për këtë njeri që në fakt jo vetëm se është helmuar vetë, por është rrezik edhe të helmoj të tjerët, qoftë duke përdorur pra me anëtarë të familjes, qoftë edhe ndoshta duke filluar që të bëjë ndonjë biznes të vogël me narkotik. Pra kjo ndodh kur njerëzit për t'ia zbutë vetes shpenzimet rreth përdorimit që e kanë të rregullt të bimëve narkotike, atëherë ata zakonisht hynë edhe në biznes që ata shesin në mënyrë që atë sasi që e marrin për vetë të paktën t'ju mbetet falë. Dhe këtu për tek droga kemi shumë e shumë pasoja të mëdha, nëse një burr është me drogë.
Por ne mund të krahasojmë sikur edhe të kishte ndonjë gjunah të madh burri, pra të ishte ndonjë vrasës, eventualisht të ishte ndonjë ngatrestar, të ishte një person i cili nuk merret me obligimet e veta as fetare, pra e as familjare, farefisnore, të cilat na ka obligu Allahu Gjellëshanuhu, pra si që është falja namazit, dhënja zekatit, agjerimi i Ramazanit, kryerja e haxhillokut, por edhe detyrat e tjera që janë përligjur me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Pra, jo vetëm që nuk merret me këto lloj problemesh, por ky person pra edhe është futë në gjunahe tjera të mëdha nga njëherë edhe bën thirje pra. Pra, jo vetëm që është vetë gjunahçar dhe gjunahu i tij nuk është kalimtar, por kë mundohë që tjetë kalimtar që gjunahu në cilin ai vetë vepron të jenë të përfshirë dhe masat të tjera, kategoritë të tjera, të shokve të ti ndoshta nga një herë dhe të mos lasin të njerëzve që ai nuk i njeh. Në emër të ndonjë burrnisë, në emër të ndonjë vlere të përbashkët e kësisoj pra që mund të jenë gjëra që ne na qojnë dhe i kësaj. Të respektuar të leshikus, po saqërisht ju prindër që keni vajza, keni kujdes se çfarë po veproni, se çfarë hapa po merrni me rastin e martesës së vajzave. Shikoni mirë, e posaçërisht ju vetë vajza, shikoni mirë se kë do t'a futni në shtëpi në cilësinë e dhëndrit. Kujt do t'ja jepni fëmijën të cilën ju a fali Allahu, ju a dha amanet që atë të arritni të edukoni deri në martesë. Jeta e një femre nuk mund të kaloj për hatër të prindit apo prindërve, për hatër të fjalëve të njerëzve. Jeta e një femre mund të jetë shumë e zymt, shumë e keqe, nëse ne nuk e kemi ndihmu atë që ta ketë një burrë, një bashkërt të mirë. Jeta e një femre është gjehenem në dynjat nëse nuk e ka burrin të përshtatshëm. E posaçërisht nëse e ka dhe të dhunshëm, kur nuk kanë asnjë gjuhë të përbashkët ndërmjet tyre, nuk kanë mundësi si të merren vesh në asnjë mënyrë, a në realitet ata mund të mos e kalojnë pra jetën e lumtur, por edhe nga njëherë mbesin pengin njëri tjetrit. Po sa qërish, pra, personi që vua në këtë rast është gruaja. Dhe po që se do të mbylleshin dyrt e kërkimit të ndarjes, atëherë do të ishte një padrejtësi e madhe. Pra me të drejtë themi gruaja ka të drejtë që të kërkojnë ndarje tek gjykatësi, tek hoxha, nga personi i cili sjell të këqija në shtëpi. Është konsumues i alkoolit në mënyrë të vazhdueshme. Mirret me imoralitet. Pastaj e ushqen familjen me haram. Dhe një grua kur martohet me një burr është njësoj sikur edhe një burr kur martohet me një grua kanë synim të ndërtojnë familje. Çfarë familje pret të ndërtojë kjo nën e fëmijëve e cila kujdestarin, edukatorin e shtëpisë e ka narkoman. Çfarë pritet në ato raste, në ato momente? Këto janë që duhet ne të na brengosin, këto janë që ne duhet të na preokupojnë në mënyrë të vazhdueshme e të mos mendojmë se hajtë se ja bojnë diqysh, merren vesh diqysh, kalojnë diqysh. Jeta është diqysh dhe shumë qysh, e ndoshta edhe kur qysh. Por, deri sa Allahu Gjellëshanuhu këtu në këtë dynja, në ka sjellë që ne të mundohemi pak ma tepër, për të ba punë që janë të pranushme dhe të mira në ahiret, atëherë ta keni parasysh se më pak fatlum du të ishte një njeri për të pasë një jetë
të mirë të ahiretit nëse ka shumë probleme në dynjë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam kishte thënë kufri mund të qenë drejt fukarallëku, më falni, mund të qenë drejt kufrit. Fukarallëku mund të jetë shkaktar që njeriu ta humb arsyen dhe ta humb edhe besimin. Andaj, çfarë nëse një njeri ka jo vetëm fukarallëk, po ka probleme e probleme e probleme, që ato probleme nuk e lënë të qetë as ta falë një namaz, as ta agjëroj një Ramazan, pra i ka lënë jeta plot e plot probleme. Kem një telefonat me bërë me dije nga regjiat, mos pres shumë, po i inkuadroj me njerë. Po? Po? Është kjo putur nga linja, pra duket kjo telefonat. Nëse paraqit në ndërko, do të pranoj. Pra, derisa ka shumë probleme në familje, e ka shumë të vështirë ta ketë jetën në përputhshmëri me ligjet e Allahut dhe njëkohësisht pra të hapëroj drejt xhenetit. Andaj, nga kjo prizëm duhet të shohim, jo vetëm problemet bashkëshortore mes bashkëshortëve, por në përgjithësi të kemi sa më pak probleme, sepse nëse kemi pak probleme, kemi kohë të angazhohemi për ibadete më tepër. Dhe nëse angazhohemi për ibadete më tepër, jemi më të dobishëm për vetvete, patjetër për ahiretin ton, por jemi më të dobishëm edhe për të tjerë, sepse nuk na shohin sherrin askush. Ndërkësh nëse ne nuk merrem me punë as të ahiretit, as të dynjas, pastaj nëse nuk merrem me kësi soi as me të dynjas, s'ka çare pa dalë dhe pa pas probleme, të cilat na çojnë drejt prishjes të balancit, drejt prishjes edhe të personalitetit tonë dhe të bëjmë kësisoj pra një jetë absolutisht të keqe, pra dhe jo të favorshme edhe për të tjerët. Mund të jesh një fëqinj, një këshi, i keq i dikujt. Mund të jesh një mësus i keq i dikujt kur ke probleme. Mund të jesh një mjek shumë i rrezikshëm që ti hap gjoksin e dikujt, azëm, barku në dikuj për të operuar ndërkohë që ti je me një marë probleme në shtëpi dhe koncentrimin e ke të vogël që të merresh me këto gjëra. Pra kështu është çështja. Dhe ne do të kemi kujdes pra grave të mos japi detyrimisht një rrugë të martesës që ajo ta bëj jetën qoftë edhe me një burr të keq, ta bëj jetën edhe me dikon që nuk ia vlen as nga afër, as nga larg që ta ketë bashkëshort. Dhe për këtë arsye, pra, ne do të kishim thënë se në rastin, sikur në fjalë, nëse është rasti juaj e vërtet dhe realitet, nuk keni gabuar që i keni marë fëmijet. E tash, kur është në pyetje se me kë duhet të nëqëndrojnë fëmijet, është shumë e vërtet se fëmijet shkojnë me nënën, nëse ata janë të vegjel, nëse ata janë nën moshën 7 vjeqare, pastaj, përmbi moshën 7 vjeqare, ata dalin në gjyq dhe fëmijet janë ata që vendosin se me kë dojnë të jetojnë. Gjithnjë në situatën kur kërkesat për të pas fëmijet janë edhe nga baba edhe nga nana. Nga njëherë, jo vetëm kërkesa, por ata kanë edhe zënka dhe japin zërë se cili po i merë dhe me kë po shkojnë. Pra, në këtë rast, fëmijet fillimisht të vogël, nëse janë, i takojnë nënës, pastaj gjykasi në moshën 7 vjeçare intervistan ata dhe i pyet se me kë dëshiron të jetojnë dhe ashtu duhet të ndodhë. Por kjo është derisa nëna nuk martohet. Nëse nëna martohet, atëherë ata fëmijë nuk ka të drejtë të marrë në vendin e dytë në tek burri i dytë, por ata duhet t'ia kthejë burrit të parë dhe kjo është më normale dhe këtu nuk kemi asgjë të keqe. Por gjykatësi nganjëherë mund të vendosë që fëmijët mos t'i jepen babait. Për çfarë arsye? Për faktin se nga njëherë është babaj jo vetëm që nuk ka program të edukimit, por mund të jetë edhe kontribus në të kundërtën. Pra, merët me degenerim të rinjve. Edhe në këtë rast, viktima numër jetë do të ishte vetë djali apo fëmija i ti. Dhe për të mos lënë hapsin që një njeri me kaq edukat të ultë, me kaq etik të varfër, të mbi zëtëroj dhe të jetë mbi të tjerët, pra të jetë
me një konsiderat tjetër pra në këtë botë e kemi fjalën dhe të jenë prindër edukues, atëherë duhet t'i merë dhe duhet t'i privohen nga kjo e drejtë, pra në këtë rast mund t'i takoj ose mund t'ja lënë të drejtën pra gjykatësi, vetëm nënës që të merët me edukimin e fëmijëve, nëse babaj është sigur, gjë e sigur që e devjen. Edhe nëse fëmija është mbi moshën 7 vjeçare, edhe nëse fëmija do të kishte dëshirë që të jeton të me babajnë. Dhe e kundërta me të kundërta. Nëse e dim që një nën është lavire, është me gjitha të këqijat e mundshme, edhe nëse ne ja lëjmë fëmijët deri në moshën 7 vjeçare, sikur e do rendi, atëherë ajo mund t'i indoktrinon me ideologji, mund t'i prish personalitetet e tyre të edukimit dhe mund t'i jep orientim krejtësisht të gabuar që pastaj bëhet vonë dhe nuk mund të reagojmë, atëherë ka të drejtë gjykatësi që të mos ja lë as në këtë periudhën kohore ku mund të pritet ndonjë e keqe sa i përket edukimit të këtyre fëmijëve. E rëndësishme është që ju, motër nderuar, duhet t'ja mundësoni babait që ti vizitoj fëmijët, respektivisht që fëmijët të shkojnë të vizitojnë babajnë e tyre, këtë drejtë mos ja muha, për dyshe është mendoj që keni vepruar drejtë. Edhe pse keni kërkuar ndarje, edhe pse i bani fëmijët, nëse është rasti ashtu qysh e keni përshkruar ju në këtë pyetje të cilën e lexova gjatë emisionit. Kjo ishte e tëra sa i përket kësaj pyetje dhe kësaj problematike të respektuar të diskutimit. Ju që vazhdoni të qëndroni me ne do të themi përsëri pas pak. Rikthehemi të respektuar të shikues dhe kjo ishte pauza e fundit për natën e sëmtë për edicionin e sëmtë të emisionit Kam një problem. Ne do të vazhdojmë me një problem tjetër që na ka ardhur të shkruar, thotë jam një vajzë që kam bërë një gabim të madh, thotë ku më herët kam dalë me një djalë dhe tash ai më ka praktikuar dhe un tash jam shumë mërzitshëm. Kam qef më mbulu, më u falë, kam qef dhe lexoj edhe Kur'an, por ky gabimi im më mundon shumë. Zdi si mundem me hjek, thot me përmirësu këtë gabim kur do të më bjen ndërmend i gjithë trupi më rënqethet. Me fjalë të tjera, gabimi nuk të lë rahat, është shumë e vërtetë dhe është ndjenjë e keqe, por është shumë më e mirë krahasuar me ata që nuk ndjehen të keq kur bëjnë gabim. Është edhe më keq pra kur bëjnë keq dhe mendojnë se janë duke bërë mirë. Pra o yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, thot Allahu, dhe pretendojnë se ndoshta dhe bëjnë mirë, ndoshta. Jo vetëm se nuk e ndjejnë të keqen si të keqen, por edhe mendojnë se bëjnë mirë. Realisht, nuk dua absolutisht që ta minimizojmë problemin tuaj dhe gabimin që keni bërë, sepse nuk është në regull që një vajzë të shihet të njihet me një djalë dhe fill të del me te, dhe të pretendoj sa është burri i pavdekshëm i saj, kur ajo në fakt nuk ka bërë asë një lloj marveshje, asë më tepër, asë nuk është konsultuar me askënd për antarëve të familjes, dhe natyrisht djemt në këtë rast nuk kanë synime të mira, po saqërisht ata djem të cilët kërkojnë hapa të përshpejtuar të dashurisë, kur në realitet ata nuk kanë qitë asë një hap tjetër të lidhjes dhe të quajmë të parathënjeve që kanë të bëjnë me atë dashuri. Dhe kjo është mëse e qartë. Ata çfarë kërkojnë, pra mashtrimi nuk është diç i rastishëm që ndodhë në ato raste, mashtrimi për tyre është i orkestruar dhe si kur mendojnë se kjo femër dhe sa pranon me kash letësi që ti përfil dëshirat dhe kërkesat e ti, atëherë nuk kanë do një pasoj, nuk mund të ndërlikohet qështja me familje, apo mes familjeve,
nuk mund të ketë ndonjë kërcënim eventualisht, nuk mund të imbesë në dorë femra e caktuar dhe thjesht për të bërë lojën e vet, ai vazhdon rrugën dhe pastaj femra është ajo që e ndjen veten keq. Pra nuk dua ta minimizoj këtë se ju keni gabuar dhe në fakt për gabimet e tilla, mirë apo keq, ju duhet të bartni vetë përgjësit dhe duhet të pendohni të kallahu gjellëshanu për te. Por, kur jemi këtu të kjo qështja e pendimit, shumë femra më tepër ja bajnë gajle të ardhme së tyre fjalve të njerëzve se sa hidrimit të Allahut. Pra, më pak pyesin hoxhëllarët se si janë mënyrat që të pendohen dhe pendimi tyre të numrohet si sinqert, që pendimi tjetë aj që e shlyn atë mëkat. Nëse trupi i rënqethe dikuj prej mëkatit që ka bërë, let jetë ajo nga turpi që ka prej Allahu Gjellëshanuhu, turprohet qyshti del Zotit për para kur ka mëkatuar. Dhe nëse kem këtë ndjenjë, atër është mirë. Pra nëse ne ndjihimi keq para Allahut për veprën ton të ligë, kjo është kulmi i të mirës në të keqe. Pra, kjo është kulmi se si ne mund të përmirsojmë, ose hapat e parë të themi pra, ajde, që ne mund të përmirsojmë atë gabim. Pra, të bëjmë një pendim, dhe i pendim ne duhet të kemi gjithmonë brengën, është apo nuk është i sinqertë. Pra, pendimi i sinqertë është ai pendim i cili e shlyen mëkatin dhe bëhet sikur të mos kenë qenë fare, të mos kenë bërë fare mëkat, në një hadith që disa dietare konsiderojnë të dobët, disa e konsiderojnë hasen, e te i bu minet dhembi kemen la dhembe leh, aj që këthehet mbrapsht prej mëkatit, pra pëndohet, është sikur të mos i kenë bërë fare mëkatin. E themi, hadithi është i tillë edhe pse Allahu Gjellëshanuhu ka premtuar që inna Allahe jaghfiru dhunube gjemia, Allahu është në gjendje që farë do lloj gjunahi të falë. Allahu është në gjendje që ti amnestoj robrit e vetë nga gjdo lloj gjunahi që mund të bëjnë ata të vogël apo të madhë. Pra, kjo është mëse e sigurt që Allahu mund t'i falë njerëzit. Por, ajo që për ne është me interes të dim se cilat janë kushtet që Allahu mund të na falë neve. Pra, a ka ndonjë kusht? Patjetër ka ndonjë kusht. Dhe kushti është që pendimi, pra brumi, bërthama e pendimit është vetë ndjenja pendimit. Pra që të jetë shpirti i thyrë dhe të mos ndihet rehat për veprën që ka bërë. Ka dikush që pendohet për një mëkat, për faktin se e din që Allahu do ta dënoj, por në një mënyrë apo tjetër ndihet mirë që ka bërë mëkatin. Dhe si kur thot, po të më ishte mundësuar edhe një herë, ndoshta do ta bëje përsëri. Pse nuk e ka në ndjenjën e ti një percepcion negativ për mëkatin, por e ka me sy admirimi e sheh ndoshta mëkatin, vetëm fakti se frigohet prej dënimit, pra pendohet. E ky lloj pendimi tash pra nuk e ka adresën mirë të shkruar. Pra nuk është në rregull që dikush të pendohet prej mëkatit, por të mos ndihet i penduar. Pra mendon se tash lyi gjunahun, ama në ndjenjën e tij, në zemrën e tij akoma ekziston simpatia për gjunahun që ka bërë. Nuk është në rregull po ashtu që ne të dëshirojmë të pendohemi dhe të themi se sinqerisht jemi penduar dhe ndihemi keq, por jemi gjendë ta përsërisim mëkatin. Pra kjo është kushti i dytë. Nëse ne e përsërisim mëkatin, atëherë na rikthehet në gjirë llogarinë tonë rrjedhëse edhe ai mëkati i parë, fatkeqësisht. Për ta evituar këtë, ne duhet që të mos e përsërisim mëkatin dhe ta urrejmë një gjë të tillë. Pastaj duhet të kërkojmë falje në mënyrë të vazhdueshme me zemër të thyrë, me për ulje maksimale, me përkushtim ndaj Allahut të plot fuqishëm që ai të na i falë mëkatin. Dhe kur ne i plotësojmë këto kushte, Allahu Gjellëshanuhu ka mundësi që të na i falë mëkatin dhe ne nuk duhet të bëhemi pastaj pesimist. Sepse e kem një Zot
të gjithë mëshirshëm, i cili mëshirën e ka të asaj kategorie që e ka mund gjithmonë hidhrimin e ti. Dhe deri sa Allahu Gjellëshanuhu ka më shumë rahmet dhe falje, më këfiret e afu, se sa të dënim, atër ne du të shpresojmë në këto falje, shlymjet, mëkatën, te i kalim pra në mëshirë, dhe ta njohim Allahun si falës e jo si ndëshkuës. Por, me këtë rast do të shohim veten me seriozitetin më të plotë se a thua vall, unë jam i sinqert apo e sinqert në këtë rast, në këtë pendim, dhe a jam këthy Allahun Gjellëshanuhu i cilë është në pritje të vazhdushme të robëve më katarë. Ne nuk do të mendojmë mbrapsht që njëherë të bëjmë mëkat, e pastaj të pendohemi sepse Allahu po na dua ka. Allahu është vërtet që i do të penduarit. Inna Allahe ju hibbu të tawabin, wa ju hibbu lë mutatahirin, Allahu i do të penduarit dhe i do të pastër. Nuk kemi kur farë dileme në këtë. Por, kjo nuk nënkupton që për të nadasht ne Allahu ne do të njëherë të mëkatojmë, pastaj të kthehemi dhe të pendohemi. Por me gjithat, nëse veç kemi ra në mëkat, këtu gjithmonë folmi për retrospektiven, jo për perspektiven, jo për të shiku para nga mëkati dhe falje. Dhe kjo është ndjenjë keqe, kjo është mësimi i shejtanit. Kur dikush e shef veten se unë po e bëj mëkatin, sepse Allahu është falës. Atëherë nuk dihet se a ke mundësi për të mëri për të i mëkati tek falja. Bua ki mbetesh tek mëkati dhe vdes në mëkat. Andaj, du të kemi kujdes. Por, kur jemi në retrospektivë, pra e shikojmë gjërat nga mrapa, atër mëkati që është bërë, ne e dim që nuk është dasht të bëhet, por ka ndodhë dhe tashme është e kaluar ajo, atër t'i qasmi me shikim për para tjetës, të pendohemi të kallahu. Pra dhe njëherë, ta kemë ndjenjën e plot të pendimit, të kërkojmë falja Allahu Gjellëshanuhu dhe të mos e përsërisim këtë lloj të mëkatit, dhe jo kjo që i do ta quaj këto tri kushte dhe ne duhet të ndihemi shumë të rehatuar, por shenjat e pendimit, pra se Allahu ta ka pranuar pendimin, janë kur ti vërtet sheh një orientim sigur që keni përmendur tash, keni dëshirë që të falni dhe faleni namaz, keni dëshirë të këndoni Kur'an dhe nganjëherë këndoni Kur'an, keni dëshirë që të mbuloni dhe ende nuk keni vendosur shamin, pra inshallah Allahu xhallashanuhu i hap rrugë të reja juve dhe gjitha vajzave të tjera që janë sprovuar me sprova të njëjta apo të ngjashme në mënyrë që para Allahut të dini të falura me mëkate, të falura të pastra dhe ju dhe së bashku ne të gjithë kemi nevojë për faljen e Allahut në çdo kohë, në çdo moment sepse vetë i dërguari sallallahu alaihi wasallam përkundër që i kishte të falura paraprakisht mëkatet e bëra dhe të tjerë që mund t'i kishte e bërë, me gjithatë ai ishte personi që binte istighfar, kërkon të falit të kallahu, brenda ditës mbi 70 herë, mbi 100 herë, mbi këta numra pra. Dhe nëse ai ka pas nevoj dhe e ka praktikuar istighfarin, ta praktikojmë ne edhe më tepër, dhe Allahu inshallah na pranon të penduar tek ai. Kjo të respektuar të leshikus ishte e tëra sa i përket edhe kësaj pyetje, por ishte e tërë dhe saj përket këti edicionit të sotë. Me shpresë që të takojmë për sëri një javën arshme, deri atëherë ju lëmë në kujdesin Allahumë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.